Kalaja e Durrësit është një nga monumentet më të vlerësuara të trashëgimisë sonë kulturore. Është ndërtuar në shekujt e 5 dhe 6 të erës sonë nga perëndori bizantin Anastasi. Ajo u shkatrua dhe rindërtua sërish pas tërmetit shkatërimtar të vitit 1273. Por ky monument shekullor kulture nuk mundi të përballojë furinë e tërmetit të fundëntorit 2019. Pas rreth 6 muajsh nisi puna për zbatimin e një projekti që ka si qëllim restaurimin e plotë të murit të Kalasë dëmtuar. Faza e parë ndërhyrjes ka të bëjë me pastrimin e territorit dhe largimin e pjesëve të dëmtuara, të cilat do të rivendosen sërish në objekt. Ndërkohë që gjatë këtyre ditëve do të filloj puna për vendosjen e elementeve shtesë që do të shërbejnë për forcimin e bazamentit të saj. Vlera e investimit ka fshifrën 2.400.000 lek, ndërsa fati kohorin kryerjes së punimeve është 60 ditë. Dy fazat e para janë ndërhyrja dhe konsolidimi i monumentit së, ndërsa ajo finale do të jetë edhe më kushtueshme. Parashikohet që brenda 2 viteve, kulla C e Kalasë së Durrësit të jetë restauruar plotësisht.